Trego tre anët negative të lolës në loj. Wow. Tre anët negative të lolës në loj. Ose se janë pitet e këtuja këtë. Bashka lojnë bashk me ata i këmë bojnë. Unë valaj, nuk kam qa them tre. Ku, mëre, shumë i cati këmë bojnë. Këtë jërë s'ka pikër shumë. Qëta, jo, jo, qëta, jo. A, pra, mo. Tre anët negative të lolës, nuk kam qa me thonë këtu. Jepe, kalle fat mirë, bashkë. Mun rregull, për mua është okay. Sot i ka dhënë triumfat e Lolës. Çu shi shani ju? Unë shumë mirë kam parë. Pra se di po një jashtë inaçore. Lojtari po sqej inaçor nuk është lojtar. Inaçor po këtë nuk do të më çan me ato që trajnë afër, do të më çan me tjerë. Do të duhet më qenë intrigant me ato që duhet. Ai inaçor nuk do të më net. Për shembull, me mos ja pas në arsye me çaj inaçor. Me çaj rrinë. Mjaftan me kash një. Tri. Një, tre si kam, një kam. Duhesh me thonë tri, si tri ashtë... Ta shi ti shpik tri. Po si ka? Një kam me thosh. Lola, duhet me thonë? Te më si thuj. Te? Që në zefet shpejt. Njo, dhe dy. Atë që tha fat një. Këtë e skimo, a? Që më banë inate shumë. Dë. Po. Te? Edhe unë me ndoj për Lojnë, ka që është nga qore në Lojnë, po se dita që ja mund t'a që janë negative. Kur i mungon vëmëndja i këtë runi, po se dita që ja mund qëhet negative. Unë edhe mund qive mos t'a kjerë vëmëndje, se është... Të duke ty... Ti ke qefë të ta japin në vëmëndjen, jo ta marrë shkatë. No. Shumë ndërë. Do është të menimin. Me në ty, të thuje menimin ta. Edhe treta, negative në lojë. Menoj që Lola në lojë, mund të presim besë. Në lojë, flasë. Jo se e njeri, në lojë. Po që është lojë, lojë, mund të presësh në besë. Është pykja në lojë, lojë. Lojë është asa? A i që pretë në lojët pretë edhe njëtë. Ja, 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 ja. E po tash... Ska lidhe, lojë mund të zjerë dhe unë nominim Klevis Qejle një aftë e funit. Mund të shuhet ti besë. Së është e prej me besë. Je i detyru. Ma, lojë pa po flasë. Je i detyru. Hajde Klevis Qejle, jepi. Më të thash me ishë... Jepi Qejle. Më në si shëmë. Atë një të ishtë ta fatë mirë, i të ndonë. Qka tha fatë mire? Që jam të gderë. Po bane me pyqje normal, më së këshoni tje një një tjetër mja morë. Jepi pyqjen, thuj e pyqjen, ka vërë. Do japi përgjigjej, nuk do japi pyqjen. S'kam punë, kur s'kam zome ta, veç e bodë në vëzë, di. A që e jepi? A? Jepi. Në tashu? Okej, Albios. Ina qore, acaruse edhe... Acar. Edhe ku ti të rekanë dikur që të detën në dishka shtirë. Me që petin vje me që është, vazhdo e no. Si, si. Tjetë e do gjithmon t'i dalje e vetja, edhe për e pati ka bimë se prandon. Nuk e di hymë, e që i qikë shu si tinzare, dinake është. I nga qore, po, po. I fjallë dorën 13, ju tëra. Po, kesa dushti me, po. Zjarë. Kesa dushti. Mendimi e ti. Ejo me vetëm e njerëzit tu, po edhe me publiku, kush dele para dhe Lola e di shumir. Pritësupa. Do tjetë gjithmon Lola e para. Edhe dyta është... Do të flitet vetëm për Lolën. S'kemi tre. Një. A me ndoni se Albiosi është duke o bërë faktor në shtëpi? Unë me ndoni se... Ta shi, ta them 100% së mund ta them, po 80%, po. Unë pra Albiosi në kam thënë, edhe ja ka përnu dhe jetë, ja kam kuptu strategjin që në ditë në e tretë, po thamë. Nuk e kam përplasë se kam deshtë nga jetë në lojë, se kena pas nevojë për kundërshtarë. Dhe i diko është faktor, po
Mendoj se ka shumë pika dota ku mund ta kapim, po duam që secili prej nesh. Lola. Albi nuk është faktor, është X faktor. Oh, X faktor. Sepse ka hyrë me strategji shumë të po kur të dalin strategjit shumë shpejt nuk jemi faktor. Je i dështuar. Faleminderit, grazie. Lutem. Është faktor për të keq, një për të mirë.